Qenë të varfër e blinin vetë gjelin e detit një 20 ditë përpara. Edhe e ushqenin që të shëndoshej ai, e frynin e bënin obez atë, që të rritej masa e tij për vit të ri. Dhe gjeli shkret e kapnin për fyti këtu, e hapnin atë dhe ja ngjeshnin ushqimin, kështu ta mbanin se si ai me aty. Me zor, futje brenda. Dhe ne kështu e përdorim publikun. Në qoftë se ti këtij publiku do t'i ofrosh atë maskaradë, çfarë të bëj, do bëhet si gjeli i detit, atë do vërë ai të shofi. Në qoftë se ti do t'i ofrosh cilësi, Ëh, garë, ë modele, aty do të venë njerëzit. Sot, hajde pyeti ti kush janë të rinjtë, në, do të thonë kush janë modelet e të rinjve në këtë vend. A ke pa ti kush janë? Modelet e të rinjve, të gjithë donë të bëhen si Pablo Escobar, s'po them atë për këtyre tanëve. Të gjitha vajzat donë të bëhen si ato e gjitha fundit, dhe nuk e dinë që ajo është e ka është dardhë që e ka bishtin mbrapa, se ku çon ajo. Dhe ky është modeli. Si të bëjmë një video të bëjmë Jam Flori, Flori. Për gjithë ju që pëlqyet këtë episod, gjithë prodhimet tona gjeni në YouTube te Kandale, na ndiqni, bëni follow, 7 vjet fati mirë dhe mundësia për të fituar një arush.